Përshëndetje shikues të nderuar të televizionit Pro 1. Mirë se erdhët në emisionin e radhës My Story, emision ky që transmetohet dy herë në javë dhe para jush sjellim personazhe pozitive dhe motivuese. Gjithmonë ka qenë sfiduese balancimi në mes karbohidrateve, yndynave, sheqerave, proteinave dhe sot kam nderin dhe kënaqësinë në studio ta kemi nga Transformohu, Artor Berisha dhe Leonard Nikaçi. Mirë se erdhët Artor dhe Leonard. Mirë se zotën, faleminderit. Faleminderit shumë. Përndryshe, Transformohu është platformë e parë për fitness dhe sport në gjuhën shqipe. Si ka lindë ideja, Artor, nëse ka mundësi të na tregoni fillimisht? Po na e kemi pa që vetdia sa i përket jetesës së shëndetshme, fitnessit, sportit në vendin tonë u kon shumë e ulët. Edhe ka pas shumë keshkuptime për tana ambe. Shumë gjana jëmë kesh kuptu, jëmë përzi, edhe njerëzit nuk kanë pas asë një vend ku me marrë informacion të sakt, edhe me ditë saksisht qysh me vëpru, qoftë me hum kilogram, me shtu kilogram, apo me ndërtu edhe me formësu trupin e tëne. To e pa këtë nevoj, na ja kemë qitë si mision vetës që me i zhduk mitet, me i vedisu njerëzit në mënyrën e duhur, edhe me ja u lecu pjesën e rrugtimit të tyre që me arrit dhe i të rezultatet, se kovët fundit dhe shta para luftë edhe ma heret njerëzit nuk kanë qenë shumë, nuk kanë pasë shumë problemet e mbi peshës për shkak të gjendjes tjetër edhe aktiviteteve që e kanë pasë. Po pas luftës tashtu fillu pi punve në përzyre edhe prej stresit të madhë që siel jeta dinamike, ushqimet e procesume, është rritë shumë numri i njerëzve të cilët kanë nevoj me humë peshë, të cilët nuk kanë pasë vend ku me gjithë edhe me mi marë informatat e sakta, dhe me thonë me humë në mënyrë të shëndechme, pa e damtu trupin, mirë po të e përmirësu shëndetin edhe mënyrën e jetesis. Kjo është arsyeja pse Transformohu ka fillu, edhe pse Transformohu vazhdan që me i eduku njerëzit edhe me ndimu hap pas hapi në arritjen e qëllimeve të tërë. Shumë faleminderit Artor, se për ndryshe ju jeni shumë aktiv dhe në media sociale, edhe ju përgëzojmë edhe për fizikun e juaj dhe udhëzimet që po jepni të gjithve. Për ndryshe te Leonardi të kthehemi, është Transformohu Extreme. Është një ofertë nga ana juaj që po reklamoni që për një muaj 10 kg mund t'i hekim, po normal me udhëzimet e juaja. A ka mundësi të na tregoni Leonard çka është kjo më saktësisht? Po, nëse donë me i hup 10 kg në mënyrë shumë të shpejt dhe efikase, atëhere Transformohu Extreme është programi adekuat për juve. Do të thotë në këtë rast, Transformohu Extreme është program radikal i humbjes e peshës, ku na ta dizajnojmë veçanërisht për individin, do të thotë në bazë të specifikave të ti personale, trupore, fizike dhe shëndetësore, si që janë pesha, mosha, gjatësia, gjinia, historia e tyre e shëndetit, që është një gjë shumë e rëndësishme, se kemi shumë njerëz të cilët kanë probleme shëndetësore të ndryshme, e ne i ndërtojmë programet do të thotë ashtu që mi u përshtat problemit që ai person apo ajo e ka. Edhe përfshirë gjithashtu edhe programi i ushqimit, ku në mënyrë të sakt dhe të detajuar, i tregojmë personit, ja ndërtojmë skemen e ushqimit për një muaj të tërë, në mënyrë që ai me mujtë me arritë rezultatin e dëshirum, edhe gjithashtu në për fund është edhe programi i shtesave ushqimore, ku analizojmë dhe vlerësojmë sistemat prej vitaminave, mineraleve edhe proteinave shtes i nevojitet trupit të ati personi. Do të thotë është i dizajnum në mënyrë radikale që me funksionu ma shpejt, është program i shkurt një mujor që me mujtë njerëzit me nëzon verën, me uduk ma mirë për pishin, për deti, me undi ma letë gjatë verës, gjatë vapës, edhe me undi mu me uduk ma mirë dhe ma letë për 10 kg. Për ndryshe, këtë paket e shesim për qmimin 89 euro, edhe pagesat do të thotë i bëjmë për mes bankës ose e-banking, ku klientët të cilat na shënojnë neve në faqen tonë, apo të cilat na telefonojnë në numërin tonë 048-19-888, i shërbejmë edhe mundet me marrë këtë paket që me udopsu shumë shpejt brenda mujit. A përfshihet në paketë edhe konsultat pasi që e marrin këtë ofertën? Po, sigurisht që ne ju ofrojmë ndihmës edhe mbështetje të gjithë atyre të cilët e blejnë programin, edhe mundet me na shënu për çfarë do pyetje që kanë, çfarë do
do paqartësie ose pasigurie për gjatë veprimeve të cilat ata i duhet me ndërmarrë çdo ditë. Edhe do të thotë deri më tani njerëzit të cilët e kanë blej programin janë duke u ndarë shumë të kënaqur, kanë filluar me humbje vetëse peshë, edhe jemi duke i mbështet për ditë do të thotë me tekste edhe me konsultat tona. Shumë mirë Leonard, faleminderit. Artur, për ndryshe, a është kjo puna juaj më shumë sezonale apo mund të them që gjatë gjithë vitit, sepse në media keni cek që para verës edhe para vitit ri ka interesime më të shumta. A vrehet kjo ky interesim gjatë kësaj sezone? Realisht kështu sezonale nuk mund të thon, po janë ndoshta dy periudha kur ka më pak, ndoshta njerëz që nuk merren me fitness ose me këtë pjesë, edhe ajo është ndoshta muaj dhjetor, vetëm para festave, që ajo koha ku krejt janë pushime, ose muaj gjysa korriku dhe në gjysë gushtit, për ndryshe, pjesa tjetër është gati si standard. Muaj me thonë që piku, edhe pse krejt menojmë që është janori, nuk është shtatori. Realisht, okay. Masit këthejnë krejt për detit, o dojnë me bënë në ndryshem, që ajo pjesa shtatorit është peak season që mas shumë ti njerëzit dojnë. Edhe atër po është për janarit për përgaditja për verë deri në këtë kohën. Po nuk kisha shumë të thonë që është pjesë sezonale, ma shumë normali ka luhatjet e veta, dikur ma shumë, dikur ma pak, po gjatë gjithë kohës njerëzit janë të interesum për ndryshim, dojnë me bu ndryshimin edhe mu transform. E keni thënë vetë edhe ju Artur në për media sociale edhe në media përgjithsi që ana psikologjike është shumë e rëndësishme, përveç ushtrimeve, edhe dietës, edhe gjanave të kombinuar, sa i kushton e rëndësi pjesës psikologjike dhe te klienti sa po gjeni mbështetje? Për neve pjesa psikologjike është një e rëndësishme sa ana ushtrimeve dhe ana ushqimit, se pjesa psikologjike është qaj qelësi që ty të shtyn me fillu një program ose një ndryshim. Edhe atëhere kur ti e bindë vetën, e kemi një bindje edhe disa teori tona që nëse ti mrinë me bindë vetën, nuk ka kur gjo që mundet me nalë. E tash, qysh mundesh me bindë vetën edhe qysh mi bindë persona cilët e kanë vetëbesimin ose besimin zerë që mund me arritë në qëllim, sidomos nëse nuk e kanë bom me vite tona, do me thonë besimi veç ka shku të ro. Na e kem një metodë tjetër cilën ju thoi njerëzve që mësë me gjyku procesin, po vetëm me fillu. Do me thonë, okej, në regullë, s'po mundesh me besu që mundesh me arritë qatë rezultat, po të pakten asë mëse anashkallo dhe me thonë me lonë për shkak të dyshimeve tua. Merë përmbaju, provo, dy javë, një muaj, edhe të shohim, do më thonë, a më provo kjo i bjen në mënyrën që ti mi najtë strikt, edhe mi përmbaj gjitha regullave pa gjykim, se shpesh gjykimi të menu, ndoshta smuj me arrit, qëtin edhe me sabotu vetën, edhe në fakt, bëhet self-fulfilling prophecy, ose prophecy, nejse, shqip, s'po kujtohet, vetë përmbushësëse, që ti e shtim vetën në qatë pjesë të dështimit. A, si të përmbahen një avë, dy nuk vynë asë ma shumë, ata me njerë fillojnë me parë rezultatin. Kër e shojnë rezultatin, fillojnë me ngritë vetëbesimi. Kër ngritët vetëbesimi, i apin halo ma shumë fuqi qasaj edhe ma shumë dedikim, edhe atëherë arrinë dhe të rezultati final, edhe kër këthehen masë edhe këshyrin, masa ne shpesh ja u kujtoj klienta, vjë thamë, a ju kujtojt kër thejshet. Që kur s'ka me mujë. A, po, kërknakon budal, po, e ka të bashkë me fjallë, se nuk kërknakon qash e fështirë sa mu ka dokë, se shumë sene në trunin tonë na i bojmë shumë ma të fështira se sa janë në realitet. Po, thëmë që është super e letë, dhe në mështë kesh kuptohëm, po, nuk është kërka ofër, ashtë fështirë sa që duket, sidomës nëse fillon të ndërtu shprehit e vogla, edhe të ndreq, të ndru shprehit e këqia me shprehit mira, me njëherë fillon hynë binarë, edhe masane nuk ka të ndojë. E jo, krej këtë sukses, Leonarda, është ndoshtë arsyja që jeni gjatë, se si transformoj jeni mbi 10 vite bashkë, po edhe jashtë të transformoj ju keni qenë prej familjisë bashkë, po edhe një ekuacion e keni përmenë në media që ju jeni në bas këti ekuacionit ushqimi, mentalitetit dhe ushtrimet.
Tash, cili është sekreti që juve për ju bën kaq shumë sukses shumë në këtë drejtim? Sigurisht që jo vetëm këtë gjë, po se cilën sferë tjetës tonë që kem diku njëni tjetërin edhe që puna jonë ekipore si dy individ, në ka shty shumë për para, në qëfar do ndërmarje edhe në qëfar do aspekti që ne e kemi ndërmarë, qofë personalisht, qofë në emrin ose në shenjën e transformahut. Edhe për këtë ndina shumë krenare edhe ndina shumë mirë edhe nuk e kisha ndru do të thot me asnjë skenar tjetër. Ndërkohë do të thot që ekuacioni i mentalitetit me ushtrimet dhe me ushqimin është i barabar që është Ceki dhe Artori për shkak se psikologjia ka të bëj me këtë mentalitetin edhe me këtë qasin se mas pari që është mendon kur mendon për një punë. Edhe që është Ceku dhe Artori ma heret nuk duhet me paragjiku procesin, duhet vetëm me i përcjell instruksionet, me i përcjell hapat, as mos me bo hop para se me kësy, pa as me bo hop masit kësen vonë. Do të thotë duhet me qenë në kohën e vetë. Edhe për atë arsye, edhe pjesa psikologjike do të thotë mënyra se qysh e bojmë programin, edhe mënyra se qysh principit e programit janë të dizajnuara, është e tillë që mas pari e mo ndryshimi me fillu me rutinën, me ndjenjen, me bindjet e personit, për shkak se nëse bindjet e personit nuk ndrojnë, atëherë është misioni pamundshëm që ai person ose ajo me ndryshu stilin e vetë të jetesës, e që është një prej faktoreve më këtë që një individ apo një klient i joni me pa sukses ose me pa transformim. Pra ndaj, po, teknikisht me folë, mendoj që pikrisht se i kemi kushtu shumë rëndësi anës psikologjike të punës me klienta dhe të rrugëtimit, të transformimit edhe qysh me letu edhe ku me eliminu ato blokadat ku njerëzit balafaqohen me to kur dojnë me u transformu, qof me hum pesh, qof me shtu kondicionin, apo qof veç me pas një jetes më të shëndechme, i kemi analizu edhe në bazë të ta që i më thoi za strategjive psikologjike, i largojmë edhe i anashkallojmë që individi me pas ma të letë për balin me të gjitha këto sfida që kanë të bëjnë pikrish me transformimin e ti. Shumë mirë. E Artor, për ndyshe, po kam dëshirë të rikëthejmë të transformoj ekstrim, sepse është një paku që ju po promovoni tash së fundi, a keni mujtë me vrejtë prej interesimit, a ka më shumë interesim femrat apo meshkujt, a jonë të gjithë të interesuar që t'i humbin kilogram të te për ta apo dhe të ndërtojnë muskulit paralelisht si janë kërkesat, Artor? Po, këto kërkesat janë gati si të barabar, okay. Tapi moshkive dhe femrave normal, atin të dyja zinit kanë dëshirë me bo transformimin, shumë shpesh ndështë edhe kanë provu metoda, tash më këthy që prej anës psikologjike dhe më thonë vynë edhe sistemi me qenë i atilë që të bjenë ty dhejtë e rezultati. Për natë pjesë, na nuk dyshojmë fare se kemi 10 vjetë që punojmë në atë drejtim edhe kemi kriju sistemin që tash mundimi me krenari me thonë që nëse i përmbanë që ti programi, mundin mi hupë derin 10 kg brenda muajit edhe me vazhdu masanej nështë a muajnë e 2 mi hupë 5, muajnë e 3 5 prapë, ose edhe ma shumë okay. Se 5, se bile bashkë kemi qenë tash masi për i këthena në një intervjis diku tjetër, edhe po thirë një teleshikus, edhe po thëtë që i kum hu për 3 mujtë 30 kg. Wow. Edhe na metëm, wow, adën se... Janë nëse me rej aplauz. Kërë përdojle me program, nësë njerëzit ja fillun pak me dyshime, jo, shumë, jo, nuk bohet, e kështu po dolaj edhe bilet edhe një tjetër në Facebook e shkruajti tash më herët në një intervistë tjetër që i ka humb 20 kg, domethënë për 2 muaj. Ai wow. Ai edhe jo realisht ke për 1 muaj, që ajo ke edhe më shumë se që kem prit edhe planifiku. Po kjo është shumë e arritshme mi humb 10 kg. Tash dieta nuk është dietë e rondë dhe që nuk i ka të balancum nutrientat. Është që ato ushqimet që i konsumojmë janë që vetëm sasia ndryshon. Po, edhe një sen që e kemë bo ekstra është që në mbramje e kemë vendos një trik që mi ambush barkun, po nuk ka shumë kalori. Dhe me thonë, ka shumë sasi të ushqimit që se zakonisht njerëzit e prishin në mbramje. Dhe me thonë, këtë ditën të e manë, dhe në 6, në 7, ku shkanë 8 në manë, janë një sa që një copë torta e çokoladë, edhe kur e hanë që ato një copë, mos dimunal, se me njëherë shkon insulina, dhe me thonë ngritet, e largon shëqerin për gjokut. Si e largon shëqerin për gjokut, energia bjen. Ta ljup shëqerin apet. Atere e qënë sinjalet hunger të rritjes, e qënë sinjalet në tru, me njëherë, edhe atër ti mua nuk mund është më unal, se vesh vazhdon me ushqime tambla, ajo vazhdon vesh është
si snowball effect, që vish shkon e rritet, nuk është që zvuglohet uria, se me njerë si te han ushqimin tjetër të shpejt, ose me sheqer të thjesht, me njerë insulina shkon prap nalt, e largon sheqerin për gjokut, atë rapet vjen sinjali uritjes. Kështu që kjo është arsyja kryesore pse njerëzit nuk mujnë me nalë, edhe një tjetër arsyja është që në mbrëmje, willpower, ose fuqia jonë e vetë për mbajtjes, është shumë ma e ullë se në mëngjes. Mëngjes në zgjohemi me plot energji edhe me fuqi shumë të nalë të vetë për mbajtjes. Po gjatë ditës, për shambull, kimi që u fmit në shkollë, e pak energjie vetë për mbajtjes ashtë gjithë. Kimi shku në punë, dhe nëj problem, kimi zhjithë disa të lasha, e krit ato, se na kem sasit limitumet fuqis vetë për mbajtjes në vetën tonë, kështu që krit ato fillojnë me uhargju, e te mbromja kur shkan te, je i dodhur, i raskapitur, nuk e ki ma atë fuqimi, thonë, jo ushqimit të gabum, pra ta dhe kem vendos një trik që me bo edhe me kalu qatë pjesë, po kjo që shme njanohet, du të me ndërtu shprehi të rejdo, me thonë, vend të qasoj shprehije që ti si të tarzitet energjia vetë përmbajtjes, ti shkojnë e merë një qokoladë ose një ambelsinë ose një dishka, fillon me ndru ato me qapëndi me dalë me ecë, me rondë ose me pi ujë, ose me ushqyt me pas një vakt të shëndetshëm, ose me gjithë vetë një aktivitet tjetër që me marë qatë dopaminen që talirën ushqeqeri ose qokoladat edhe ushqimit. Se Artori përmendi Leonard që edhe ka dikush angazhime fëmijët i dërgojnë në kopsht me mëngjes, dhe më thonë shumica ndoshta e në dhe njërësi familjar që e kanë një sofër apo një turist për bashkët. A me ndoni që platforma apo transformohet ekstrim ju për shtatët ushqimeve të zakonshme që i pregaditim në kuzhinë, a ka diçka specifike, nëse lejo... Po, sigurisht në pika të shkurta, se edhe me zbulu, prap se prap edhe ty përshahume të atregu duhet me marë trupin tënë, pastaj pesha, specifika tua, historia jo të shëndetit e tjere tjere. Në më thonë, kostoja e transformohet ekstrim ose e dietës në këtë rast, është kosto mesatare normale që do të mundesh me mbulu në gjdo supermarket edhe në gjdo dyqan ma të ofert. Jënë gjërat e cilat nuk janë shumë specifike, do të thotë kemi të bëjmë me fruta, kemi të bëjmë me perime, mish, do të thotë lojtë të ndryshme të mishrave, mish i bardhi pulles, mish i kuq, peshk, do të thotë kombinimi gjërave të ndryshme të cilat janë ushqimi vërtet dhe ushqimi pa procesuar. Sa i përket ushqimeve tradicionale, normalisht se nuk lejohen për gjatë këti rezimi, përshkak se ushqime tradicionale, kur them, konsiderom shumë ndyrë na naj fli, naj, apo kupton, naj pite, edhe kanë shumë kalori, edhe kanë shumë karbohidrate, edhe kanë shumë ndyrëna. Edhe kjo është arsye, edhe nuk janë shëndeshme. Pra ndaj, tryeza, rekomendimi im është që kushdo që vendos me u transformu, dohet që me bisedu edhe me familjarët e vetë, edhe me u konsultu me ta, sepse është shumë rëndësishme për gjitha kanë që ndërmer rukëtimin e transformimit me pas një rreth të vetin të ngusht në bështec. Edhe ajo në kulturën tonë dhe të është së pari familja, shosnija jo të ngusht, fillon transformimi së pari në shtëpi. E pastaj dhe të kjo nuk është kesh dhe të që me u transmitu edhe tek familja dhe tek antarët e tjerë të familjes për me fillu me ushqim më shëndetshëm. Kështu që është po, është ma mirë për komplet shpinë dhe komplet familjen. Gjithsesi, se para se të kaloj të Artori, Leonard, kur bët plani u dietës, ushqimit, në mëngjes, njerëzit janë që dojnë me shku mëngjes në punë, vonohën, thonjë, po s'peha mëngjesin hitë që e kini caktu ju, a kjo ndikon pozitivisht, a negativisht? Sëpse ka dikush që do s'peha këtë vakë që do të ardo pësona më të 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 mungesa e mëngjesit apo vendosja e mëngjesit në të dyja rastet për me pas rezultat të caktum duhet me u parashiku me strategji. Kur thëm me strategji, bjen kështu, për ti marrë dy shembuj. Në qoftë se kishim me bo intermittent fasting, quhet anglisht, edhe i bie lloj nxjinimi, ku nuk hajmë do të thotë për 16-18 ore, atëherë kemi një periudhë të riushqyerjes prej 6 deri në 8 ore, që është shumë efikase edhe për humbje peshe, do të thotë në atë rast, po mëngjesin me te kalu është domosdoshme për shkak se nuk mundesh me imri 16-18 orë pa ngrënë, pa te kalu mëngjesin. Mirë po, me programin tonë do të thotë mëngjesi është me pa tjetër me ushqy, për shkak se ajo
i merr të gjithë nutrientat të cilët janë të nevojshëm me mëngjes. Do të thotë si me vitamina, si me minerale, si me proteina, si me karbohidrate, edhe ngopet trupi edhe punon trupi me atë energji stabile për gjatë ditës. Edhe pastaj për shkak se je mjaftueshëm i ushqyer, edhe je i ushqyer me produkte cilësore dhe me gjërat të cilat i bëjnë mirë trupit tënd, atëherë nuk ndodh ajo rënja e energjisë që na kap zakonisht ka ora pauzës, mas pauzës, mas dite, po në fakt ndodhe kundërta, energjia të rinë stabile, nuk ki ullje ngritjet e energjisë shumë, po e kini stabilitet, je ma i kthjellët, nuk të merë gjumi, që shumë rëndësi, për shkak se ushqimet e sot me fast foodat, do të thotë, sidomos tek njerëzit që punojnë edhe dalin pauzë, krijojnë tëna edhe të lashe me gjumin, apo me njerët të cilë të ankojnë se po i merë gjumi pas drekës. Edhe kjo ndodhë krejt për shkak të ushqimeve të këqija dhe mos ushqyerje së duhun. Ndërkas nëse ish ushqy personi në fjallë, personi njëjtë, ish ushqy në njërë në duhun, po natoral, nuk ishte me ndodhë kjo. Edhe ne për këtë sigurohemi që me mendu edhe me i parashiku këto situata, kur ullemi me punu programin për individin. Shumë mirë, falim dhe shumë. Artur, ku kanë mundësia audienca jonë që në ndëgjën mi u gjetë juve si personal trainer nëse angazhoheni, se përveç platformës transformohu kanë mundësi në internet, po kështë të ku i keni në salat apo ku kanë mundësi të ju gjenë? Në neve mundën me a gjithë për mes platformës tonë në Facebook, mas leti e kanë, po na ushtrojmë në Energjim, që është të shina të trenit, dhe me thëmë për balë në Prishtinë është. Pra ata tjerë që së janë Prishtinë, mundën me na kontaktu online edhe ju përgjigjen gjitha pikja. Po, anëvarët artorë, gjithë shka nga edhe metabolizmi njëriut, për shambull ju e keni një plan program edhe ushtrimeve, edhe ushqimit, po metabolizmi është shumë i rëndësishëm, apo për mes planit ju regulot edhe metabolizmi? Do me thonë, metabolizmi, kjo është pyetje shumë e gjërë, po shumë njerëz do me thonë e kesh kuptojnë këtë pjesë, se për shambull me moshën, ndoshta, nuk ka ndo një kërkim shkencor të sakt se thëtë që kjo është e bardhë, që kjo është e zezë, po edhe nëse nga dalsohet pak, nuk nga dalsohet 50%, nga dalsohet ndështë 5%, edhe 5% është e menagjushme, ose 10% është shumë e menagjushme, pisë se cilit person, në qëfar do moshe që me bo ndryshimin. A mu tash pi studimeve të mija personali që i kumë po me njerëzit. Arsyja kryesore, pse na ndështëta shtojmë pesh të shku me moshen, është që i ndojnim aktivitetet fizike. A din sa njerëz nga kanë shkru, dhe me thonë i kanë bo për shamu 35-36 vjetë, edhe kanë qitë atleta në të njëzeta, dhe me thonë dhe në 30, a si e kanë leon ato, me njerë kanë shtu pesh, tash pëse kanë shtu pesh, se a i për me konë atletë u duft mi hunger 3.000 kalori, 3.500 kalori në dite, që i bjenë ti nëse s'ki aktivitet fizik, me njerë kime shtu pesh. Dhe me thonë nuk ka shqenë metabolizmi të në që është zoglu, është që ata kanë vazhdu me ritmin e njajtë të ushqyrit, e kanë dojnë aktivitetin. E dhe me thonë metabolizmi të në nuk ka të bëj asë një gjo me këtë piesë, ves se menazgjimi i se ndryshe funksionën dikush për shamull kër i aktiv, nëse personat për shamull tash na ma heret fillojmë ecim se për shamull nuk kem vetur, atër e merë veturën edhe janë isë me shtu kilogram, normal, ti kje ushqyja pet njajt, po e ke hek qatë aktivitetin e vogël të ecis që nështë as të ka dokë shumë me ecë dhe në punë 1 km, 2 km më këthy, po në fund të ditës, kur kumulohen, ato shtojnë kilogram. Bile une ku marrë shpesh një shambull, që është shumë shambull konkret, që 1 kg dhjam i ko 7.000 kalori. Tash ti 7.000 kalori, tash përmi shtu 30 kg, dhe me thonë ty të vynë 70.000, nejse, edhe përmishtu 10 kg, vynë 70.000 kalori. Ta shti që ato 70.000 kalori brenda vitit, nëse dënë mishtu, me përpestu, i bjen, e kom kalkulu këto maherët, po i bjen ndashta 200-300 kalori në javë, që ti për 2 vjetë ose 3 vjetë mishtu 10 kg. I bjen shumë pak, e 200-300 kalori janë një snikers. Edhe nëse ti vazhden qdo javë që ato ka 200-300 kalori, brenda 2 vjetë, brenda 3 vjetë, veç i kishtu 10 kg, i kishtu 20 kg. Edhe është qaq, do me thonë, nuk bëhet, për shumë sot po shtoj. Po ajo mbledhet komplet gjatë javës, komplet gjatë muajt, plusi, minusi, edhe ato që janë ekstra atër normal besin si rezerva. Kështu që shumë njerës për shumë për 3 vjetë i shtojnë 10 ose 20 kg, e o shumë e letë, vish me 200-300 kalori ma shumë, një snikers, një qokolad, një ambëlsir, edhe
se na nuk e shohim veten çdo ditë. Domethënë na pak a shumë e shohim, por nuk mundesh ti me vrej derisa të shohësh në mëngjes tu çka pas ka ndodhur me mua, a din sa i pas na ashtu se truni funksionon në atë mënyrë. Tu e po veten këtë kohën nuk është që e vrej ndallimin ti. Mundet me të vrej dikush ndoshta që s'ka pas që një kohë gjatë, edhe si të shahet u çka pas ka ndodhur me ty. Po na nuk e vrejmë derisa në moment për shembull zgjohesh edhe e vrejnë komplet, ose e këshyrë në i foto të vjetër që e ki posë, u ku që apo s'ka ndoshtu. E ju kur jeni si personal trainer, Leonard, kur ju vinë klientat e juaj, për shambull ju ju dhëzoni ndoshta me ushtrime, me dietë, që t'i largojnë një ndyrë në sheqenat, po t'i rrisin proteinat për mes mishit ndoshta, po a preferoni ju edhe artificiali, dhe më thonë proteinat shtes t'i marin? Sa i preferoni? Po, me të përmirësu pak, do të thotë, kur folim edhe përdorim fjallin proteina, jemi të folë për gjërat që atë janë naturale. Naturale. Kur i përdorim fjallin steroide ose hormone, atër jemi të folë për farmaceutikë dhe gjanat e cilët ne totalisht nuk i rekomandojmë për askë, i cili nuk është bodybuilder profesionist, ose që nuk është në nëmbikëqyrin e mjekut. Sa i përket shtesave të tjera ushqimore, do të thotë, kemi shtesat të ndryshme ushqimore, proteinat, vitamina shtesën e ujitë, mineralet, aminoacidet të ndryshme, dhe janë gjërat e cilat e rrisin mirëqenjen dhe shëndetin e personit. Do të thotë fizikisht bojnë mirë edhe për tru edhe për trup. Nuk janë gjërat të cilat mundin me të dëmtu, janë vetëm shtesa ushqimore të cilat i nevojitën trupit që me punu edhe me bo punën për të cilën është e destinuar. E që në këtë rast do të thotë kur ushtrojmë edhe kur mbajmë dietë edhe kur i konsumojmë gjërat si duhet, atëherë edhe trupi jonë ka me punu si një orë zvicrane. Do më thonë ka me punu mirë, e nuk ka me punu gabim. Pra ndaj edhe këtu vlen që me cek që shumë rëndësishme që personat të cilët e ndërmarin rrugtimin e transformimit mos me uhabit me i përzi këto dyjat përshkak se janë dy botna ose dy planete shumë të tjera, njëra është komplet tjetër qka, tjetra është komplet tjetër qka. Shumë mirë, Leonard në spjegove aqë mirë, po për ndryshe të rritë tonë, a kanë shumë ambicje, ndoshta janë kurioz, qka me ndonë a abuzojnë? Fatkecisht, qka kompa une, ka abuzim me këto gjëra, edhe ka ambicje për me provu edhe me eksperimentu me kësa loj gjërash. Ne normalisht se kush do që na pyet, ja tregojmë gjitha rreziqet cilat ndërlidhen me këto gjëra, edhe mundohemi me ja u rekomandu mënyrën e shëndetshme edhe mënyrën e duhur, mirë po fatkesisht shumica, mos them shumica, po një masë konsiderueshme, sidomos e të rinjve, si femra, si mashkuj, eksperimentoj me substancat e tila edhe disa prej tërë është ndodhin që me përfundu tek mjeku ose në spital përshkak se janë gjërat rrezikshme edhe janë duke lujt me shëndetin e vetë pa e kuptu mirë se qka janë të i bo trupit edhe trunit të tërë. Pra ndaj është shumë rëndësishme që kushdo që ka ambicjet e tila më konsultu me profesionist para se me bo qka do në këtë lami qofte edhe për shtesat naturale ushqimore përshkak se ma mirë është me pyt kur nuk din se sa me gabu e mi apo në thojnë za sherin dhe të përdorimit të substancave të ndryshme. Artur, sa është vështirë me punu me VIP-t, me njerëzit të famshëm, sepse ju vetë jeni të famshëm dhe keni rezultate, dhe më thonë, nuk janë të zakonshme, kanë shumë angazhime, sa janë të përpik në planin edhe programin e juaj? Po, varsisht për qëlimit tëne edhe për periudhës kur ka në ardhë, edhe pak a shumë që ajo është pjesa që saj kanë binë vetën që me arritë rezultatet, ka për tëne që janë shumë të përpekte dhe shumë të sakë në gjitha pjesat edhe janë shumë të dedikumë. Po normal ki edhe asi persona tjerë të cilët nuk janë shumë të përpekt, kanë angazhimet të ndryshme, si t'ju vjenë sfida e parë, dorëzohen me bo pjesën tjetër. Kjo kështu nuk e kësha lidhë nështë a VIP ose jo VIP e kësha lidhë me personalitetin. Po, është ma shumë që është e personalitetit. Në thonë, për tana fushave i ki paka shumë janë si njerëzit e njajt në përshindje gati si të njajt, në qëfar do fushën, në qëfar do profesioni, i ki ata që janë ta ma nga denë vendosëm shumë edhe mbojnë edhe knaqë është të punu me ta se ta bojnë jetën edhe ty ma të letë. Ma të fështirë, ma të letë. Edhe kia si normal që janë mesatarish, do të mi shty këtë kohën, po apet arrinë të rezultati, po edhe është pjesa tjetër që bëdi ova qa do me bo ty,
Aden është e kotë se nuk i përmbahet. Për ndryshe ju vetë Artore keni përmenë në media sociale me siguri që ndroni prapasaj që edhe Robert Berisha, Ana Kabashi, Kapital Ti, Butrin Timiri, ju Limani keni përmenë që edhe fizikun e kanë të mirë, edhe ushtrojnë regullisht me siguri, a që ndroni ende pas këtyve fjallëve? Po, shumë mirë. Po, për personat janë shambuj për të gjithë bile me underlidh këtu se u bo një debat që tash për gjensilin, për transformimin e saj, edhe veç deshta, se si pas me e bashkene me këshirë me Leonardin, edhe ajo, do me thonë, e ka qitë fotën e parë pas një muji, që ka qenë shtatë zonë, do me thonë, kur ka linë, mas një muji e ka qitë fotën e parë. Natë foto është e vesh me fustan, nuk vrejet kur gjo, nuk është që ka farë transformimi se nuk i ka qi pjesën e barkut edhe me pa që ka ndryshu shumë në qatë foto. Ta është pjesa tjetër është, nuk e dim dhe është ajo foto mundet me pasë edhe pak Photoshop, se gjithë pi bojnë me Photoshop. A foton e parë transformimit, ajo ka qitë mas 4 mujve, do me thonë ku e ka qitë barkun edhe kejtë trupit. A, si pas meje, për 4 muj, është qështë qysh e mundshme me arrit dhejtë e fizikun e soj, se në fund ditës ajo nuk patë të pas me të Kim Kardashian në asë një pjesë që me thonë që ka mujtë me bo ndërhyrje. Edhe përse këtu na 100% sigurët nuk e dim. Po, a është e arreqme një trup si gjensiles me u bo në mënyrë naturale për 4 muj, për dikën që gjatë këtë shtatë zanisu do ke dopt që ju kam përmbajt aktivitetit fizik, sigurët ka pas aktivitet fizik, tash qëfar doj aktiviteti fizik, na nuk e dim, se s'na ka të regu, po vetëm pesha asaj të regon që ka pos aktivitet fizik, që ju ka përmbajt ushqimeve të shëndeshme, edhe nuk ka shtu shumë kilogram, 6-7 zanis e soj. Kështu që si pas meja, ajo është shumë e arreqme për një femën që ka qenë shtatë zone edhe ka lindë, ose dhe për dikën që i ka disa kilogram shtes, edhe do me bo transformimin. 4 mujtë e femënat, sidomos, janë shumë të mdoja. Nuk ka që pat six-pack ose muskujt borkut të mdoja, ose te për të forësume si femënat bodybuildere ose ato që ushtroj me 5 vjetë e 6 vjetë, nuk i pat ato, i pat 2 vjetë që të mbarkë, parkun e formësum, normal pak genetika asaj që ka belin ma të ngësht, edhe ka formësum edhe në pjesën e poshtën e të trupit, nuk ka kur gjo që nuk më rrihet njërë të natër. Po, sepse debati në social media ishte, do të thotë, kanë dalë disa trenerat e ashtu quajtur që kanë thonë që trupin ajo s'ka mujtë me bo pa ndërhyri ose pa përdorimin e substancave të ndryshme, edhe na hinë me analizume dhe është komplet qështu qështu për thatë Artori se është totalisht e arreqme dhe gjdo kush mundet me bo. Do të thotë, se cila femër mundet me arrit me bo trupin edhe dalimin, qashtu edhe në qoftë se do të thot ka kalu lindje, ka lindë fëmijën edhe pastaj ka vazhdu përsërimi aktivitetin fizik. Shumë i, se dim na që ju e një thari naturalës edhe ushtrimeve, dietës, shëndetshëm, po që ka me ndonë Leonardo për operacionin e lukthit që është një trend i madhë për personat në bipesh të gratë, të burat, po besa dhe të familjët, është e dëmshme? E dëmshme, nuk muj me qujt e të dëmshme 100%, muj me qujt që shkakton shumë mangësi në jetën tonë dhe pas asaj ndërhyrje. Edhe keqja e kësaj punë është që personat të cilët, edhe kemi pas klientel cilët e kanë bërë këtë ndërhyrje edhe vetëm kanë vazhdu me shtu pesh pas ndërhyrjes. Kjo qëndronë në vërtet për një fakt shumë të thjesht, që personat të cilët duan me të hanë më shumë, kanë me gjithë mënyrën se së qysh me hungër më shumë. Qoftë nëse ki me zvoglu lukëthin, qoftë nëse ki me qitë ndo një balon, qoftë nëse ki me qitë ndo një unazë, edhe këtojnë raste që gjitha kanë ardhë tek ne, në basi që i kam bo këto ndërhyrje përshkak se prap, o desht me hyndijet, o desht me bo aktivitet fizik edhe o desht me pi vitaminat e mineralet e cilat nevojitën ati, apo asaj. Kështu që gjitha ta të cilat nështë ta e kam pas me dy mende, tu menu që a me bo ndo një ndërhyrje të tjil, apo qëfar zgjidhe me i bo vetit, iftojmë që me na kontaktu, qofë në Facebook, qofë në numërin tonë në telefonit 048-98888, edhe ne kemi mi undimu maksimalisht që ju mos me pas nevoj me bo në të një ndërhyrje, po me punën e juj,
me mujtë me transformu vetë vetën, me hum peshen, e mos me qëndru në vend edhe mos me bo ndërhyre të cilat kam me të lonë në të njëjtim vendën të cilin je për momentin. Shumë mirë. Artur, për ndyshe e dim që vjami rreth barkut është problem dhe sfit për edhe të burat dhe të gratë, po disa postime kërë ju po i postoni, po na quditni, ndoshta edhe po befasomi kërë po thoni, me hek vjami për rreth barkut mos bëni kardio. Dhe të gjithimi jemi shoku se gjithmonë jemi mësu që duhet me bo kardio. E qka është kjo ma konkretisht? Po, për do me thonë për me hek djamin për rreth barkut edhe komplet në pjesën e trupit, se të që tash na krejt jemi të fokusum se qëtu mbledhet barkut. Djami, mbledhet në pjesën e barkut mas shumë të se qenet i kisht, që ajo është qendra e gravitetit, se bile e këmë po një video, dikush e kishë qitë do djam, me dëmek nëse të bëhet djamit qëtu, në qëtë pjesën e komës, që shkishë mujtë na me hecë, me bajtë pjesën e komës, kështu që një natyrshme që kjo pjesa qendra e gravitetit është veni më i miri për me hek djamin. E tash me dojtë e për me mbledh djamin. E me dojtë e pjesa e mos bëni kardio, është që shumica shkojnë në fitness, ope bojnë kardio edhe ushtrime kardiovaskulore ekstreme, po në anën tjetër nuk i përmbahen pjesës edhe shkojnë mas fitnessit, i hajnë për shembull dy snikersa edhe shkojnë qenë kardio. Dhe me thonë që kjo ka qenë qëllimi edhe mesajji direkt i video ose që kardio okej, po nëse e bëm vetëm kardion edhe nuk e përmbon pjesën e ushqimit edhe pjesën e ushtrimeve tjera, nuk është që ki me bu në idalim të mase. Duhet me përmi djek 1 kg djam, dhe me thonë 7000 kalori, ty dogarete për shamu një orë kardio intenzive shkojnë 700 kalori. Dhe me thonë vynë 10 orë intenzive që me djek qatë 1 kg djam. Ata shte, për shamën që ato 700 kalori, një hamburger i te kalan, dhe dhe një kanimi e dyqen, edhe ti deqe, s'ki bo kur gjo, po i kishtu halo rezervat e trupit. A ushtrimet me pesha ajo në pak më ndryshë, se ti ndoshta nuk djek shumë kalori gjatë ushtrimeve, por masa ne gjatë këtë ditës metabolizmi jëtë funksionon shumë a shpejt edhe ti e gjatë gjithë kohës të djek kalori edhe sa ma shumë muskuj që të formësohen edhe ndreqen që është ma shumë kalori ki me djek. Shumë mirë, se Leonard Artori pi përmen kalorit po edhe ju në media sociale na po inspiromi për pytje se interesant po i vendosni me video për shumë unë ha pak, unë ha shumë keni bo krahasimin e kalorive në pjata si zhvilloni ato apo ka sukses në audiencë. Po, sigurisht na do të thotë edhe qysh 10 vite, kur kemi fillu në fillim, kemi fillu me parasitje mediatike dhe me edukim të tregut, edhe kemi japë shumë vlerë edhe shumë instruksione falas ndër këto 10 vite, ku ndërto do të thotë mundesh me i gjithë nëse dikush kishte me i këqyrë gjitha videot, kishte me mujtë me ndërtu programin vetë, pa nashkru neve heqë, po jënë shumë video për 10 vite edhe jënë shumë informacione. Po, me fjallë të tjera do të thotë po ne kemi vazhdu me trendin e postimit të videove të ndryshme në social media edhe kemi me vazhdu me postu të tila ku audienca jo në fansa tonë, ata cilë të nëndjekin mundet me u eduku edhe me po dalimet të ndryshme që ata me identifiku të na në jetën e vetë të përdishme me letë, ushqimet të ndryshme, ushtrimet të ndryshme, apo vendimet të cilat ata i ndërmarin ditë për drejtë mbi trupin e tëre. Shumë mirë. Për ndryshe përveç transformohë ekstrima, ka ndo një pako tash aktuali që ju e ofroni, se imi nga fundi emisionit, po kemi dëshirë audiencës tonë, ti të regojmë që qka ndryshe apo qka tjetër ju si ekip punoni. O transformohë ofron edhe paketat e trajnimeve online, që janë personal training online, dhe me thonë online me trainer personal, këto janë për personat cilët nuk janë në Prishtin, apo dhe që janë Prishtin, po dëshirojnë me pas trainer në mënyrë virtuale këtë kohën, ku aty na mbojmë konsultat të regullta me ta për mes video call apo thirjeve për mes videos, ja përgatisim programin, i mbojmë përgjecë gjdo ditë gjatë këtë kohës, për a i kanë kryu ushtrimet, a i kanë konsumu ushqimit e duhur, bojmë ndryshimet e duhura, nëse kanë nevoj matjet e duhura, ata i bojnë në dërgojnë rezultatet, ju të regojnë që amë ndryshu. Edhe kitë komplet është si me qenë trajneri me ty afer, mirë po vetëm që është, nuk është një me një fizikisht, po është online. Gjithashtu ofrojmë edhe trajnime personale fizike, cilat normal aty e marim klientin edhe e ushtrojmë në fitness, këto zgjatim
prej 40 minuta deri në 1 orë e gjysmë, në to përfshihet edhe plani i ushqimit, edhe plani i suplemente dhe gjithashtu dhe gjitha gjërat tjera mbështetëset deri sa të arrim të transformimi. Leonardo na ka mbetë diçka pa thënë te ekstrim, domethënë transformoi ekstrim për publikun lirisht mundeni me përmend, edhe në fund kam dëshirë dhe porosi për juve, për këtë motivacion që keni marrë ju, ti transmetojmë të të rritë, të ata po, që kanë dëshirë mu marrë me këtë sport. Me pa tjetër, mesajë im është që duhet të ambani mend që për çfarë do që keni nevoj në lidhje me humbje të peshës, me fitness, me jetesën tonë dhe të shëndeshme, me aktivitetin fizik dhe me dieta, që me nashënu për shkak se transformohu ekstrim, do të përkujdeset, që me ndërtu programet në bazë të kërkesës suaj dhe saktësisht dhe në mënyrë të detajuar për personin. Do të mos të harrojmë që kjo i përfshin prapë i përmendi, tri plane individuale të transformimit, është programi ushqimit, ku të tregojmë sakt qysh edhe qka duhesh me ushqyje dhe me hangër për gjatë tër mujit, është programi ushtrimeve, ku të tregojmë video instruksione, saktësisht se qysh duhesh me performu teknikisht korekt ushtrimin, edhe qka duhesh me ushtru që me humb pesh, edhe programin e shtesave ushqimore ose suplementeve, ku e shohim se qka i nevojit e trupit tëm, pi vitaminave, proteinave, edhe mineraleve shtes. Do të gjitha ata të cilë dojnë, prapo e ceki, me u transformu, mundë me nashënu, mundë me nabo pytje, jena këtu për mi u ndimu, edhe do të bëjmë me të mirën të mundshme që me akomodu se cilin individ që na drejtohet neve për ndim. Shumë mirë. Artur, për ndryshe, na i shtes diçka, na i motivacion, na i porosi lirisht, të shfrydzojmë se është pjesa fundit e emisionit. Po, do me thonë, e përfundojmë një thonje, udhëtimi i 1000 miljave fillon me një hap vetëm. Edhe nëse nuk e marrin qatë hapin e parë, nuk kem me ditë kur sa largë mundimi me arritë edhe ku mundimi me shku. Kjo është për gjitha sferat e jetës, po është sidomos edhe për pjesën e transformimit të trupit, të mendjes, të shëndetit. Kështu që gjithë mund dhëtë me marrë qatë hapin e parë, me vazhdu edhe kur e vendosë hapin e parë, ki me marrë edhe dytin e tretin, atër fillon me të hecë konë vetë. Shumë mirë, falim dhe shumë Artur, falim dhe shumë Leonard, apo të regjime motivuse për të tjerë. Shpresoj që audienca është knaq me informata që keni jep edhe me gjitha ato në lidhje me shëndetin edhe me ndorë për dhe fizik. Faleminderit juve për festën. Faleminderit shumë. Shikues të nderuar, kaq kishim për sonte, natën e mirë.